Hej, përshëndetje njerëz, jemi pas streamin live, ishit goxha veta atje, faleminderit shumë, ishte një lojë vërtet shumë interesante, u e përgjakosëm e gjakosëm gjithë atë vend aty në Resident Evil, por ishte shumë fun dhe ishte shumë shqip dhe ishte shumë bukur, kështu që ju falenderoj juve gjithë që ishit këtu. Shifemi të dielën njerëz në ora 20:30, do luajmë një lojë tjetër, cila është Wind Rose, dhe që është një lojë piratësh, kush thot pirat e dini se çfarë ndodh në lojët e piratëve. Dhe njerëz, mos harroni e para, të më ndiqni në rrjetet e mia sociale, Hana Play Shqip në gjitha rrjetet sociale, jam gjithkund, kështu që qoftë TikTok, qoftë Instagram, qoftë Facebook, qoftë YouTube, qoftë Twitch patjetër. Dhe e dyta, nëse keni ndonjë ide apo ndonjë dëshirë të ndonjë loje që dëshironi që unë ta provoj, më shkruani në rrjetet e mia sociale, më bëni një koment ose në me mesazhe private, mos hezitoni vërtet një, mos hezitoni të më thuani, "Ok, do ishte interesante nëse do luajni me këtë lojë dhe me këtë lojë" dhe do ta provoj. Do ta bëj për juve dhe do ta bëjmë së bashku. Kështu që mos hezitoni të vini, të komentoni dhe të kënaqemi së bashku. Ciao, ju dua shumë. Mua.